Thot kam bën një të shfenuar a më falet. E kaluar nuk po më le të qetë. I lutem më këshillën e çka. Ke bërë të shfenuar, do të më pendu. Mirë se vjen në grupin e të penduarve. Dera e Allahut është e hapur. Oferta e Allahut është e hapur. Dhe nuk ka kusht që, dhe më thonë, ka mundësi me të ndalë nga pendimi, apo me të thënë se nuk pranohet pendimi. Absolutisht. Sa do që ka qenë jetë e shfrenuar, sa do që ke bëhë telash dhe problemet të kaluarën, donë mu pendu, rruga është hapur. Mund është mu pendu. Fakti që punia është keq, është mirë. Por nuk duhet kjo keq ardhje me të shpije diri në zhgënjim dhe dëshprim. Si kurse nga njëre shejtani e keq përdor keq ardhje e njerëzit për mëkatën e saktuar dhe qënë zhgënjim. Dhe të bëtë javën e mu pendu. Qa kumbone, s'ma falë zotë, e kjo është të keqe. Donë, me menu njëri sa Allah s'ja falë, kjo kërë pasër me kuptu me vëmenje, me vendosë disa vija për funi, këta mësë me haru kur. Njëri me menu sa Allah s'ja falë gjunaat, është me keqe se keqë gjunaat që i ke bu.